Ciao ragazzi, do shikojmë Erën tani çfarë ngjyre flokët i shkon. Kjo është, e? Si të duket? Ke treshi them, ke treshi. Delikate bukur. Ke treshi, bëj treshi. Katra. Po pse katra? Nuk është ke bukur. Oh, kjo fare kjo. Kjo do thotë të treshi. Të treshi kjo? Kur është? Oh, e mi hajde Loja jote. Pesë. Po këto, kjo është e bukur, mua më pëlqen kjo. Të shkoka. Po të bëj këtu urdhëritem. Shikojmë. Ku do e vesh? Mos e bukur, e do të mbaj. Bëj të njëshin, da vesh njëshin, ke një apo dyshin. Mos dalin në një më e bukur. Kështu i ka. Kështu i ka në verë Era flokët. Ne. Edhe pse nuk duket, kështu i ka në verë. Blu. Mirë, nuk është dhe ka Mund të keq. mund të futet edhe tjetër të vjeta. A të më fare. A, po, kjo. A, si e ke si tani? Si tani e ke? Kjo është normal tani. Kjo është normal tani. Tama, nuk ka asnjë ndryshim. Mund të Ka që erë nuk të shkojnë të errëta. Po kështu i kam, apo Të shtata, jo. E ke shumë të errëta. Ajo përpara ishte. Oh, Zinxhiraqi. Edhe e fundit, kush është? Oh, kjo bjonde nuk do shkoka fare. Fare. Vetëm unicorn. Ciao, alla prossima. Nuk ikëm më, nuk ikëm. Oh, shiko sa bukur jam. Edhe më.